është një virus i cili u filluan në Wuhan, një nga qytetet qendrore kineze, u shkaktuan nga një lloj koronavirusi i ri, aq i ri sa akoma nuk ka një emër. Si gjitha llojet e koronaviruseve, edhe ky vjen nga kafshët. Shumë nga të infektuarit ose punonin ose ishin vlerës në një treg me ushqime deti, Ebola dhe gripi janë shembuj të këtij lloji virusi. Simptomat e këtij lloji virusi janë kolla e thatë, ethet dhe më pas problemet në frymarrje. Ky lloj virusi mund të transmetohet nga një person te tjetri dhe kjo është vërtetuar nga Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë në Kinë. Pasi është një lloj virusi i ri, akoma nuk është bërë mundur gjetja një lloj trajtimi efektiv. Për momentin nuk ka asnjë lloj trajtimi. Pasi është një virus, antibiotikët nuk funksionojnë, sepse ata funksionojnë vetëm kundër baktereve. Përhapja jashtë Kinës është shqetësuese, por jo e papritur. Kjo rrit gjasat që Organizata Botërore e Shëndetit të deklarojë një emergjencë shëndetësore me shqetësim ndërkombëtar. Shpesh viruset që përhapen lehtë priren të kenë një ndikim më të butë.